Për nga numri i konkurentëve duket si posti më i lakmuar. Fjala është për postin e drejtorit të teatrit kombëtar, për të cilin kanë konkurruar plot 11 kandidat, ndryshe nga institucionet e tjera si Muzeu Historik Kombëtar, Teatri Operës dhe Baletit apo Galeria Kombëtare e Arteve. Këto institucione kanë patur jo vetëm një numër shumë të kufizuar kandidaturash, por dhe zgjedhje të shpejta për postet e drejtorit. Postin e drejtorit të teatrit kombëtar kanë synuar regjizori Armando Bora, regjizori Edmond Budina, aktori dhe regjizori Laert Vasili, si dhe Alfred Bualoti, Hervin Çuli, Alfred Trebicka, Spiro Duni, Piro Kita, Romeo Kodra, Bledar Isallari e tjerë. Por nga 11 aplikantët, numri atyre që do të kenë shanse të zgjidhen në këtë post është kufizuar vetëm në 3 kandidat. Pas konkursit të zhvilluar nga Ministria e Kulturës, në të cilin u paraqitën 11 konkurrent, pas nënshtrimit të procesit të selektimit nga komisioni ngritur nga Ministria e Kulturës në bazë të dispozitave të ligjit për artin dhe kulturën, u përzgjodhën 3 konkurrentët të cilët kanë paraqitur platforma më të plota në përputhje me objektivat kulturore dhe artistike, administruese të kërkuara për pozicionin e drejtorit. 3 konkurrentët janë Edmond Budina, Hervin Çuli dhe Laert Vasili. Sipas njoftimit nga Ministria e Kulturës, kandidaturat e mësipërme do të paraqiten brenda datës 13 janar 2014 për të argumentuar mbrojtjen e platformave të tyre për objektivat artistike, objektivat e politikës kulturore, objektivat në administrim. Në fund të këtij procesi do të përzihet drejtori i teatrit kombëtar. Kandidatët që do të përfundojnë garën për postin e drejtorit të teatrit kombëtar kanë që të trejnë një karrierë të pasur artistike. Edmond Budina ka qenë aktor dhe regjisor aktiv në teatrin kombëtar. Hervin Çuli gjithashtu ka punuar si aktor dhe regjisor në teatrin kombëtar dhe në teatrin Aleksandër Mojsiu në Durrës, ndërsa Laert Vasili studioi për aktrim në Akademinë e Arteve në Tiranë dhe u diplomua nga Akademia e Teatrit Kombëtar Grek në Athinë në vitin 1997.